Me që gjithçka është drejtuar, ato të udhëtojnë qytetarët për pushime apo ndoshta do të kursejnë? Pyetëm disa prej tyre. Tuva një të shko, a zë shtetë një ushtë po të shko. Që një që shtetë mi li që patuva me lejtova? Shto su më shtetë, su më shtetë. I to dhe kuti. Ne shto ima kësidin e nëri. Da. Vërrit li edhe se zime kredit zë da se odujnë odmër, spored vas? Ne su më za to. Ne. Ako ne zashtetëm cela godina toga shë ništa ne su napravili. So kredit, sledna ova godina šok je pravi. Ti ke shtedim ili to? Ke shtedim. Ke shtedim ili ke patuva me leto? Pa ke shtedim. Ka tali bi zemale kredit za odmor? Ne. Shtedim ili ke patuva me leto? Pa ke razmislim. Ti? Ne. Ke shtedim ili najverovatno. Treba li da se zeme kredit za odmor, pored vas? Ne, nikos. Ili ke shtedim? Ne, ke patuvam, obavezno. Mora. Kade ke patuvam? A, ne, nikako. Nëse akomodohesh në apartament në Shqipëri, mund të aleosh vetes të ushqesh në restorant, që është luks në Greqi. Plani, kërë beshe najgolema ta kriza, nashit e lugi, kërë posedem par datat në odmor, se ka që tila në odmor, i nema shë problem, në që dhe toa nema nikako problem. Ne, kako i lani, najhi destinacija e Turcija, Antalija, Bodrum, direkt në čarteri, po to, në që ova godina Grcija, ki su trgenjete në restitivinite merki, Grcija je znači ovo podijem, Албанија, како што си беше нормално, Црна Гора, и хит дестинација ова лето, може да кажеме, дека е Египет. Хотелет јан штрејтуар пак красуар ме шпензиме те ритора. Në Турчи ка рритје преј 300% të продуктеве themelore vetëm преј 15 марси дери më 16 прил, ndërsa чмимет e hoteleve јан рритур për 20 дери në 30%.